Në prag të ndryrimit të viteve, kryeministri Edi Rama ndërsa ka vijuar me shpërndarjen e certifikimit të legalizimeve për banorët e Kamëzës, ka paralajmëruar se nuk do të ketë legalizim jashtë planit urbanistik. Flasim për shtëpitë në zonat informale. Nuk flasim për lokalet ndërtuara në mes rrugës, as për lokalet ndërtuara në rrugët kombëtare. Që janë të rrezikshme për jetën e njerëzve dhe që nuk kanë lidhje fare me asnjë standard. Në takim me banorët, Rama shprehu bindjen se këto legalizime po bëhen realitet sot, ndryshe nga çfarë ka ndodhur gjatë 8 viteve qeverisje të Partisë Demokratike. Flora për shembull është kryeqyteti i pavarësisë, Tirana është kryeqyteti i Shqipërisë, Kamza është kryeqyteti i ndërtimit pa leje. Ne në 9 muaj kemi bërë po aq legalizime dhe kemi bërë falas, jo me lek, saç ka bërë Partia Demokratike në 8 vjet. Rama kujtoi edhe një herë se procesi i legalizimit do të vazhdojë deri më 31 janar të vitit të ardhshëm për të dhënë mundësi edhe emigrantëve për të dorëzuar dokumentacionin për aplikim.